أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mëndërte falëndërimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, atë e falëndërojmë, dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilin Allahut subhanahu wa ta'ala e ka uzuar, nuk ka se kushta humë, e atë që Allahu e ka humbur nuk ka se kushta uzoj, dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari Allahu ta'azza wa jalla. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos bisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa'a wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. O ju njerëz, friksohuni Allahut krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar juve një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam, dhe prej ti kërkoj bashkëshorten e ti Hawa, dhe prej atyre të dy bekoj shumë burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit ju përbetoheni, dhe ruani lidhjet tuaja farefisnore, se me të vërtet Allahu është mbi humbëqyrës. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Ju mundësoni Allahun e besuar të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, më të vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du, fa inna asdaq al-hadith kitabullah wa khayrul hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أمير يا الله عز وجل أزيني ميمير أزيني محمد صلى الله عليه وسلم ويبرد مكشية ينرسيب نفه. Çdo risi është bidat, dhe çdo bidat është në humbje, dhe çdo humbje është në zjarr. Vëllezër të nderuar, në këtë ditë sot
Прокуйтоха ними фиаля на Аллаху Субханаху ва Тааля. На ним на сурат Матешкурдра на Куран и Карим. Ацила ашт емьяфтувашме прочестят тацилат нгрзен на ветвете на сая. Сурат Аль-Асри, тот Аллаху Субханаху ва Тааля, Бисмиллахи Ар-Рахман Ар-Рахим, ва Аль-Асри, бетоат Аллаху Азза ва Джалл на кат сура паша кохан. Ва Аль-Асри, и Аллаху Азза ва Джалл ашклювас и чирсис да и чиршая. Чдо гjë është e krijuar nga Allahu Subhanahu wa Taala. E ka të drejtë Allahu Azza wa Jall të betohet në çdo gjë Subhanahu wa Taala. Ndërsa krijesat e tij nuk betohen vetëm se në Allahun Azza wa Jall. Çdo kush i cili betohet në një betim tjetër përveç betimit në Allahun Subhanahu wa Taala, ajo vepra është ndaluar. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Men halafa bi ghayrillahi faqad ashrak." Ai i cili bën betim në diçka tjetër përveç Allahut, ai ka bërë shirk. Shirk do të thotë i bën shok Allahu subhanahu wa taala. Kjo është në aspektin e betimit. Ndërsa në aspektin e asaj gjenje me të cilën Allahu Subhanahu wa Ta'ala është betuar në këtë sure, në kohën. Koha është elementi ku njeriu kryen veprat e tij në këtë jetë. Disa nga njerëzit veprojnë mirë e disa të tjerë veprojnë keq. Çdo kush do të marrë rezultatin e punëve të ti të cilat i ka bërë në këtë jetë. Kjo jetë e cila është jeta e sprovës dhe e punës, njerëzit janë ndarë në shfrytëzimin e saj. Disa punojnë vepra të mira dhe kanë ndjekur rrugën që Allahu Azza wa Jall kërkon nga njerëzit të gjithë ta ndjekin atë. Wa hadaynahum najdain, ne i kemi dhënë atij dy rrugë. Ja kemi bërë të qartë se cila është rruga e vërtetë dhe cila është rruga e devijimit. Wa hadaynahum najdain, ja bëmë të qartë në atij të dy rrugët. Rruga për në xhenetin Allahu Subhanahu wa Taala dhe rruga në hidrimin e përhershëm të Allahu Subhanahu wa Taala. Koha është elementi ku njeriu i kryen këto vepra. Koha e njeriu mbaron me jetën e tij. Pas mbarimit të kohës së tij, pra pas fundit të jetës së tij, ai nuk ka mundësi më të bëjë vepra të mira. Përveç asaj që Allahu Azza wa Jalla na tregon në Kur'anin Karim, naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ne shkruajmë ato që ata kanë bërë dhe gjurmët e tyre. Përveç gjurmëve që kanë lënë, nëse kanë lënë gjurmë të mira, mirësi. Nëse kanë lënë gjurmë të këqija, keqësi. Mbaron jeta e njeriu, mbaron koha e veprimit. Wal asri, për çfarë është ky betim? Arsyeja e betuara për të, e betuara në të është koha. E betuara për të, cila është pjesa për cilën Allahu Azza wa Jalla është betuar? Inna l'insana lafi khusri, që më të vërtet njëri u është në humbje. Tërë njërzimi është në humbje,
përveç një pakice o valilu min ibadi e shëkur, një pakice nga robët e mi janë falenderuës, o aktharuhum la yaqilun, e shumica nuk logikojnë, o aktharuhum la ya'lamun, e shumica nuk dinë. Inna l'insana lefi khusrin, me të vërtet njeri ju është në humbje. Koha është elementi ku njeri ju punon për në botën tjetër, në bjerë dhe në pas korë. Një pjesë të të korëra të ti e ka në të tjetë, por pjesën më të madhe dhe të përheshme e ka në jetën tjetër. Në jetën e cila është pas ngjalljeve të njerëzve dhe pas daljeve të njerëzve nga varet, pas llogarisë, pas marrjes në pyetje nga Rabbul Alamin, pasi që rëndahen njerëzit fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, një grup në xhennet e një tjetër në zjarre të fakërues. Inna l'insana lefi khusrin, kjo është një përteta e kësa jetë. Koha që është element në këtë jetë, njeriu që ka ardhur për një qëllim, që shumica e njerëzve punojnë larg qëllimit për cilin kanë ardhur. E përteta është se njerëzit ecin në drejtimin e gabuar dhe janë në humbje, illa alladhina amanu, përveç atyre të cilët kanë besuar. Amenu, kanë besuar ashtu si Allahu azza wa jalla don të jetë besimi, dhe jo kanë besuar ashtu si tradita, zakoni apo të vjetrit në mësh, kanë besuar dhe kanë diktuar shoqërisë, kanë besuar atë që Allah azza wa jalla donë. Njëri ju nuk mund të besoj si shduhet vetëm pasi të këtë mësuar të di fa'lem anahu la ilaha illa Allah, dije se nuk ka të adhuruar më të drejtë vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lem. Kështu që gjëja e parë është ilmi, dituria. Nuk ka punë pa dituri, dhe nuk arrin njeriu të besojë si duhet nëse nuk mëson. Iqra, lexo, fjala e parë e zbritur në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo, lexo me emrin e Zotit tënd i cili të krijoi. Lexo me emrin e Zotit tënd, mëso dhe lexo, studio në shërbim të besimit dhe të pasimit e ndjekjes të kënaqësisë Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqaka, i cili të ka krijuar ty. Kështu që nuk ka besim e punë pa dinuri, fa'la, dhije, mësoje. Imam al-Bukhari thotë babu qabla al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Tema thotë, dinuria është para se të flasësh edhe të punosh. Këtu flitet për një çështje madhore. Flitet për shpëtimin ose për humbjen. Flitet se në tërësi njerëzit janë të humbur. Inna l'insana, l'insan, pra lloji i njeriu, njeriu pra të njerëzit janë në humbje. Illa alladhina amanu, përveç veçohet një pjesë, një pakicë, atëherë
besimtari kur dëgjon këto ajete kuranore preokupohet. Jam unë nga shumica apo jam pjesë e kësaj pakice? Dhe nuk qëndon vetëm në pyetjen e vetvetes, por ndërmerr veprime të sinqerta dhe serioze për të realizuar të gjenuit nga pakiza e shpëtuar. Është transmetuar nga selefët se këshilloni njëri tjetrin me këtë sure. Kur ndaheshin, këshilloni njëri tjetrin me këtë sure kur ndaheshin. Sepse këto fragmente, kjo sure në Kur'anin Kerim, nëse një lue ta zemën e gjallë, e bënd të përkujtohet qëllimi i ardhes së njeriu, misioni i tij në këtë jetë, puna e tij, çfarë i duhet atij në këtë jetë, cili është qëllimi dhe cili është mjeti, ndanë mjetet dhe qëllimet. Nuk i vendos qëllimet në shërbim të mjetit, por mjetet e sakta në shërbim të qëllimit kryesor e saktë. Inna l'insana lafi khusr, njeriu është në humbje. Illa alladhina amanu, përveç atyre që kanë besuar. Wa amilu s-salihat, amanu wa amilu s-salihat. Allahu azza wa jall, kur kujton imanin, pastaj na kujton dhe punën. Nuk ka iman pa punë. Iman, besim, pa vepra nuk ka. Janë pretendime, janë gënjeshtra, që njerëzit gënjejnë vetë vetën edhe të tjerët. Por njeriu i cili qëndron peng i deklarimeve të tij, rrezikon të përballohet me realitetin e hidhur yawmul qiyama wa bada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. E atyre ditën e gjykimit u bëhet e qartë, e shfaqur, u shfaqin atyre nga Allah subhanahu wa ta'ala atë që ata nuk e prisnin. Nuk është çështja si shumë njerëz mendojnë se mjafton besimi me zemër. Mjafton të jesh njeri i mirë, mos të vrasësh, mos të presësh, mos të vjedhësh, padyshim se këto janë vepra që duhet njeriu me dëmos, njeriu besimtar të largohet prej tyre. Por nuk është ky i tërë besimi. Këtë pjesë e ka dhe njerëzit që nuk janë besimtar, por me një bazë deri diku të shëndosh. Por besimi është më shumë se kaq. Është shumë më shumë se kaq. Duhet besim dhe punë, dhe jo vetëm deklarata. Amenu u aminu s-salihat, besuar dhe punuar. Allahu azza wa jall e cilëson në këtë ajet, në shumë ajetet e tjera, punën që Allahu azza wa jall do është dhe jo punën e s-salih, punën e mirë. Nuk me thonë të punosh ato që ti me ndonë se është punë. Ti mund me ndonë se është punë të bëjt e me vludit dhe bëm me vlude dhe e mërë shenjë besimi. Kësë është punë? Mati kjo është punë e keqe, sepse është risi me fejnë Allahu Azzotit. Nuk e kanë bërë të parë tanë. Kjo është punë e mirë, po është punë e keqe, është risi me fejnë Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ti mund të mëndesh se është punë dhe punë besimi dhe mirësie. Kur të ndonë një fatmisi, ose gati të ndonë një fatmisi dhe shpëdove, të bësh halë, dhe të ngopësh me halë, dhe gjumë të pjesë të besimit. Kjo nuk është pjesë.
pjesë e besimit. Nëse shpëtohen nga një fatkeqësi, ka forma të tjera se si falënderohet Allahu Azza wa Jall. E jo të ngopësh barku me hallë apo hasude. Shumë njerëz ndërrojnë vepra, cilat janë vepra të mira dhe cilat nuk janë vepra të mira. Amenu wa amilu salihat. Besojnë dhe punojnë vepra të mira. Vepra të mira janë ato që Allahu Azza wa Jall i ka quajtur të mira. Kjo baza e çdo veprimi dhe mos veprimi është feja Allahu subhanahu wa taala, se besimi është për Allahu. Çdo vepër që e bën do të argument të fenë Allahu. Ka thënë Allahu, ka thënë i dërguar Allahu. Kështu kanë vepruar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është feja. Ndryshe, nuk ka thënë gjyshi dhe gjyshja, dhe unë kam qenë familje hoxhallarësh dhe në shtëpinë time kanë hyrë 40 hoxhallarë dhe janë vrarë 30 hoxhallarë. Në shtëpinë time to janë ose s'janë gjë, ose janë ose s'janë gjë. Nëse janë diçka, nuk është e gjitha. Çdo nefs do t'japë llogari për veten e tij. Dhe feja është, ka thënë Allahu, ka thënë i dërguar Allahu, amanu wa amilu salihat, punë të mira. Puna e mirë është ajo e cila është e pasur në Kur'anin, Allahu subhanahu wa taala dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalën e tij sallallahu alaihi wasallam, në aprovimin e tij. Dhe të kuptohet Kur'ani dhe fjala e Resulit sallallahu alaihi wasallam ashtu siç e kanë kuptuar të parë tanë të devotshëm. Dhe jo të shpikim ne kuptime nga vetë jo. Amenu wa amilu salihat. Kanë besuar dhe kanë punuar vepra të mira. Këta njerëz që ndjekin këtë rrugë, ndjekin rrugën e shpëtimit, e atij grupit të vogël të shpëtuar, asaj pakicës të veçuar nga tërësia gjigande që kanë marrë rrugën për dashkimin e përhershëm të Allahu subhanahu wa taala. E Allahu subhanahu wa taala askujt s'i ka bërë përgjegjës. Çdo njeriu ja ka bërë të qartë. Thotë Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin e Karim: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut." Kemi dërguar në çdo popull të dërguar në qëllim që adhurohet Allahu Azza wa Jall, duke i të rritur njerëzit në adhurimin e Allahu subhanahu wa taala dhe në largimin e adhurimeve të kota, në largimin nga besimi në taghut. Në çdo popull, në presë të ndryshme, në popull të ndryshëm, ka dërguar Allahu Azza wa Jall njerëzit më të mirë, pejgamberët, për të thirrur njerëzit në besim. Wa hadaynahum najdayn, i drejtuam, i tërguam atyre ne dy rrugë. Kështu që njeri jo është qartë në rrugën që duhet të djekë. Është qartësuar rruga e udhëzimit nga ajo e devijimit. Por shumica e njerëzve nuk besojnë. Shumica e njerëzve ndjekin epshin, pasionin, dëshirën, traditën, shumicën. Madje shumica tek shumica e njerëzve është e vërteta. Shumica e njerëzit më bëjnë se shumica është argument tregues se kjo është e vërteta. Nëse i drejtohesh dikujt i thua pse më ke vepër, të gjithë njerëzit kështu bëjnë. Të gjithë njerëzit kështu bëjnë. Atëherë kuptoj me këto argumente fetare se nuk është shumica argument, por argument është fjala e Allahut. Dhe fjala e të dërguar të Allahut, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe rruga e parë tonë, të ndjekim Islamin autentik, të shpëtojmë nga turma e madhe që ka hecur drejt shkatërimit, të jemi nga ajo pjesë e veçuar, e shpëtuar dhe palë ndihmuar deri ditën e gjykimit, më pas të realizojmë kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق
u të vasëm bi sëmër. Këta rukëtarë, këta njërës të bëquar në kjo masa gjigante, që marë rukën për në shkatërim të përheshëm, kuptohet se është pakic me argumentet e shumë. Vetë fakti që i vjen e vequar me tërstia, do të thotë është pakic. Dhe si e tirë, ka nevoj që gjithmon të e rafur një i tjetë, gjithmon të e të pashkruar, gjithmon të e afër një i tjetë, fizikisht dhe spirtërisht, t'i gjendë një i tjetë. Dhe gjendje më rëndësishme është këshillimi që i bëjë një i tjetë. Sepse rrugët e devijimit janë të shumta. Shkaqet e shkatërimit janë të përhapura. Shejtani, harniki i përbetuar i paleshëm nga të katra anët. Me ushtrinë e pijën e tij dhe shërbëtorët e tij, i përhapur gjatë ditës dhe natës për të shtuar të zezën dhe të keqen. Kështu që një situatë e tillë sprove sigurisht që do në masa sigurie të rrepta. Dhe nga të masa është që besimtari të zjerë afër ti të ketë besimtar këshillues, përkujtues, që e përkujton për Allahun Azza wa Jalla, e përkujton për qëllimin kryesor, për realitetin e kësaj jete. Për realitetin e kësaj jete mashtruese dhe të përkohshme. Dhe se çdo gjë e cila është në të, do të shkatërrohet. Kullu men aleiha fan. Kullu men aleiha fan. Çdo gjë që është mbi të, do të marrë fund. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fatawallahu azza wa jalla. Çdo gjë që shkatërrohet, merr fund. Ajo që ti sot e lakmon, e dëshiron, madje je i gatshëm të shpenzosh çdo gjë që ta posedosh, dhe kur e posedon ndjen kënaqësi më të madhe, ajo më në fund. Ajo është qifetu në tine, është dorëzie dhe në dyrë, është vazhdim i kësaj jete. Kur gjendja është e tillë, duhet afër një, dy, sa më shumë, mik, shok, vlla, këshillues, përkujtues, mos hec vetëm në të rrugë të vështirë, në të rrugë të mbushur me sprova, në të rrugë të mbushur me armiqtar, armiqsi, nga gjithë anët, mos hec vetëm. Në më jetë në dhikë më, në dhvare në kasje, u i ku e hanë delen e vequar. Nëse vequrat një riu, se e dhani e lakonëte, e mashtron që të vequrat, se je mëj mirë, se kështu është më mirë për ty, se të tje nuk e mëri ta në shëqimin të ndë, dhe vequrat, dhe mërë diku djathas apo majtas në vëqimin e ti. Aty është vetëm për vetëm me shejtanin. Si ka marrë shkaqet e vëqimit për të, është vëquar. Prandaj, besimtari në rrugën e ti, zjedhë shoqërinë e mirë. Sa më shumë, vëllezër, që i donë dhe e duan për hirë të Allah në zëvëdhe, të sinqerë, punuas me librin e Allah në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të këshilloj njëri tjetërin bil hak, me të vërtetën. E vërteta e madhe, që ne kemi ardhur në këtë jetë, jemi krijuar nga Allahu Azza wa Jalla, që të adhurojmë atë, të punojmë, të merremi në sprovë në këtë jetë, më pas të vdesim, më pas të ngrihemi nga varri, dhe më pas të dalim në mahshar, dhe të japim llogari përpara Allahut subhanahu wa taala, dhe aty është nota e gjithë provimit. E gjithë provës që keni kaluar,
Nëse kemi realizuar atë që Allahu Azza wa Jall don, atëherë shpërblimi i madh është xheneti Allahu Subhanahu wa Taala. E nëse jo, فمن وجد غير ذلك فلا يلومن الا نفسه. Kur gjen diçka tjetër për saj, mos të çortoj askën, vetëm se vetën e tij. Dua sa bil hak, këshillon për të vërtetën, për të drejtën. Prandaj, nëse je këshillues i shokut që ke afër, kujto se je ndihmës i tij. Nëse çira jote është në hak, je ndihmës në vërtetë. Nëse çira jote është në batin, dije se ndihmës në batin. Tawasu bil hak, tawasu bis sabr. Dhe kujton njëri tjetrin me sabër. Shumë i nevojshëm njeriu të përkujtohet me sabër në vazhdimsi. O të vasër me sabër. Durim se kjo rrugë është e mbushur me sprova, kërkon durim, sabër. Çdo herë e kujtojnë besimtarët njëri tjetrin. Janë miqtë dhe vlezër me njëri tjetrin. Sepse kanë një rrugë të përbashkët, kanë një qëllim të përbashkët. Që e me të dashtur të këta është Allahu Subhanahu wa Taala. Pra Allahu dhe dashurinë dhe besimin e të janë bashkuar. Dhe në atë rrugë, jetë. Kështu që këta njerës e meritojnë, se kështu Allahu Subhanahu wa Taala ka të rruar. E meritojnë të veçohen nga e tërësia e shkatëruar e humbur, inë në insanë dhe fifurësër, në fërdet njeri u është të humbje, illë në ledhina amënë, përveç atyve që i kanë besuar. O amilu s-salihat, i kanë vepruar vepër të mirë, o të vasu bil haqti, o të vasu bil sabr. Këshilohen për të drejtë, dhe këshilohen për të rinë, usim Allahun Azza wa Jall, të në rinë nga të adesilët kërë dhe gjemë pjarë, dhe gjemë të mirën, o afrinë sabr.